nderuar kryetar i komunitetit musliman, të nderuar panelist, të nderuar të pranishëm, është nder dhe vlerësim për mua të jem në një panel kaq të rëndësishëm. Tema të cilën unë do të referoj është kontributi i dritës islame në çështjen e gruas. Në faqet e dritës islame janë botuar materiale të shumta e me tematikë të larmishme si studime, analiza, portrete, çështje fetare edukative, diskutime, reportazhe e kronika, përmes të cilave shpalosen vlera për edukimin shpirtëror islam, për dashuri e përgjegjësi kombëtare. Midis tyre nuk janë lënë pa përmendur edhe çështjet që kanë të bëjnë me figurën e gruas dhe rolin e saj në shoqëri. Revista Drita Islame në çdo numër të saj ka pasur hapësirë për gruan. Kjo do të thotë që ajo e ka parë shumë të domosdoshme që çështjet e gruas të trajtohen ndënjësisht dhe shoqëria mbarë të ndërgjegjësohet. Jo vetëm kaq, por Drita Islame ka shkruar për vajzat dhe gratë, duke u kujdesur që të nxjerrë në pa vlerat e tyre më të bukura, të mbrojë të drejtat dhe të nxisë emancipimin. Pra, Drita Islame me rubrikën e gruas ka dashur të ndriçoj dhe të zgjoj vetëdijen e lartë për lidhjet e shumë të fishta të misionit hynor të gruas dhe të rolit të saj në përparimin e shoqërisë. Në materialet e shkruara rreth gruas, kuptohet lehtë se gratë dita ditës po fitojnë gjithnjë e më shumë të drejta, gjithashtu, gruaja në ditët e sotme ka më shumë rol dhe është më integruar në jetën sociale. Ska dyshim që kontributu rëndësishëm në këtë dimension ka pasur edhe kjo revist, e cila asnjëherë nuk është pajtuar me mendimin e gruas së mbyllur që nuk gjendet prezente dhe jashtë shtëpis dhe që nuk përfshihet në aktivitetet e gjera. Drita Islame është munduar ta ushqej gruan shqiptare në përgjithësi dhe ato muslimane në veçanti me mesazhin e rolit, misionit dhe detyrave të vërteta të saj. Modeli që Drita Islame ofron për emancipimin e gruas, një asaj të drejtën dhe detyrën e të qenit pjesë aktive të shoqërisë, por gjithashtu ruan natyrën e pastër femërore me të cilën Zoti e ka krijuar gruan. Çështje në lidhje me gruan muslimane që përbëjnë dyshime dhe paragjykime edhe nga mbarë shoqëria, Drita Islame i ka ngarkuar vetes misionin e rëndësishëm për t'i qartësuar ato, duke i argumentuar në format më të ndryshme. E ka bërë këtë duke ruajtur kornizën fetare, por edhe me argumentin e arsyes. Një nga këto ka qënë dhe është ende sot e kësaj dite çështja e veshjes të gruas muslimane. Në një nga këto shkrimet të shkruara po të kjo revist në lidhje me mbulesën thuhet se veshja jo e përshtatshme në rrug apo në punë sjell prishjen e moralit njerëzor. Feja islame nuk i ka burgosur gratë dhe nuk ua ka hequr lirit, por me anë të veshjes ajo i ka kufizuar disi për të ruajtur nderin, e veç kësaj i ka lënë të lira brenda kufive të ndershmërisë. Feja islame nuk një veshje të posaçme për gruan, e sheta arsyeshme që kjo të jetë në varësi të zakoneve dhe traditave. Një ndër çështjet kryesore të trajtuara në faqet e saj është edhe edukimi i gruas. Për nevojën e edukimit të tyre, Drita Islame shtron këto arsye. Gratë përbëjnë gjysmën e popullsisë së globit tokësor, prandaj duke u edukuar ato, është edukuar gjysma e racës njerëzore. Kalimi një jete të lumtur të çiftit bashkëtor dhe edukata familjare që buron nga nëna trashëgohet në të gjithë të ardhmen e racës njerëzore. Nga një nënë edukuar kalohet pra në një shoqëri të edukuar. Lidhur me këto, pozita e gruas në familje zë një vend të rëndësishëm në faqet e kësaj reviste. Drita Islame vlerëson cilësitë e gruas për edukimin e fëmijëve, respektin që duhet të kemi për të si nanë, si bashorte, vlerësojnë dhe urdhërojnë pajisjen e saj me kulturë. Gjatë 25 viteve të Dritës Islame, e shohim gruan si pjesëmarrëse aktive në shoqëri. Gjatë viteve të para të formimit të Dritës Islame, në qytetin e Shkodrës është krijuar shoqata e parë e grave muslimane. Veprimtarit fetare ndiqeshin në mënyrë të organizuar edhe me shumë interes. Të gjitha këto aktivitete, Drita Islame i ka pasqyruar në faqet e saj, duke dhënë kështu mesazhin e fortë që gruaja duhet të jetë e tillë. Ky aktivizim i gruas muslimane me kalimin e viteve ka ruajtur vrullin dhe është rritur në një mënyrë konstante. Kështu, gjatë viteve të fundit në Dritën Islame, vërejmë një pjesëmarrje më të gjerë të gruas dhe aktivitetet që organizohen në lidhje me të pasqyrohen në këtë revistë.
Në këtë mënyrë, Drita Islame i ka dhënë vazhdimisht mbështetjen maksimale organeve përfaqësuese të gruas, si zyra e gruas në komunitetin musliman të Shqipërisë, po gjithashtu edhe shoqatave të ndryshme të gruas, numri të cilave është rritur ndjeshëm. Rritja e numrit të aktiviteteve në lidhje me gruan dhe të drejtat e saj, pa tjetër që janë rezultat edhe i ndërgjegjësimit me anë të publikimeve në revistën Drita Islame, e cila, kur edhe shumë qarqe islame madje kundërshtonin pjesëmarrjen e gruas me një rreze më të gjerë, ka kërkuar vazhdimisht që ajo të jetë e përfshirë në çdo sferë të jetës. Falë Zotit, sot e kësaj dite të gjithë muslimanët në Shqipëri i gjejmë edhe më të ndërgjegjësuar në këtë çështje dhe më bashkëpunues. Pa dyshim që roli Dritës Islame në realizimin e këtij synimi dhe zgjidhjen e këtyre ngërçeve është i pamohueshëm. Pra, tek Drita Islame gjejmë një qasje mjaft bashkohore e cila vendos një ekuilibër mes roleve të gruas dhe jetës saj fetare dhe kupton fuqishëm që ky ekuilibër do t'i japë pastaj vendin e merituar në shoqëri. Drita Islame kujdeset ju japë rëndësinë e duhur edhe problematikave sociale të kohës, duke u përpjekur t'i nxjerrë gratë nga vështirësitë dhe t'ua njohë atyre të drejtat e tyre. Si përfundim, mund të themi që Drita Islame i ka frymëzuar gratë që të jenë nëna të mira, bashorte besnike, por edhe aktive në të gjitha fushat e shoqërisë. Urojmë që kjo revistë të korë vetëm suksese në misionin e saj të artë dhe të jetë burim orientimi për gruan në të gjitha dimensionet e saj në të rësi. Ju faleminderit.